Sprovat e Ibrahimit a.s. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Në një kohë kur errësia e shiut ishte përhapur gjithësisht, në mesin e një populli që adhuronte idhuj dhe figura prej guri, Allahu i Madhërisht zgjodhi një njerëz të devotshëm për të përçuar dritën e besimit, tauhidit. Ai ishte Ibrahimi a.s., biri i Azerit, një njerëz që në moshë të re nisi të reflektonte thellë mbi natyrën e vërtetë të universit dhe krijuesit të tij. Ai shihte babain dhe popullin e vet duke u përkulur para objekteve të pajeta dhe zemra e tij nuk e pranonte këtë padrejtësi. Ai refuzoi këtë adhurim të rrem dhe i thirrri njerëzit që të besonin në Allahun e vetëm, të gjallin që i dëgjon. I shikon dhe i përgjigjet nevojave të robërve të tij. Ibrahimi nuk u friksua nga reagimi i popullit të tij. Ai përdori argumente logjike, e thirri popullin me butësi, por kur pa se ata nuk ponderonin qëndrim, vendosi të veprojë. Ai theu idhujt me dorën e vet, duke lënë vetëm me të madhin dhe tha: "Pyetini atë nëse flet." Si përgjigje, njerëzit e tij e hodhën në zjarr. Por Allahu e urdhëroi zjarrin të bëhet i ftohtë dhe i sigurt për të dhe paqësor. Ishte vetëm fillimi një jete të mbushur me sprova të mëdha dhe qëndresë të palakundur. Vitet kaluan, Ibrahimi a.s. u shpërngul në toka të ndryshme duke thirrur në fenë e Zotit. Ai u martua me Haxherën dhe pas shumë vitesh lutjeje, Allahu ja pranoi duan dhe e begatoi me një djalë që quhej Ismail. Ibrahimi ishte tashmë në moshë të shtyrë kur u bë baba. Prandaj dashuria që ndjente për të birin ishte e thellë dhe e pastër. Mirëpo Allahu deshi ta sprovojë atë me diçka të jashtëzakonshme. Urdhri hyjnor erdhi që ai ta linte Haxherën dhe djalin e saj në një lugin të thatë, pa ujë e bim, aty ku sot ndodhet Mekka. Ibrahimi i përmbushi urdhat pa diskutim. Ai e la gruan dhe djalin e tij në atë vend të shkretë e pa ujë dhe hurma. Kur Haxheria pyeti nëse kjo ishte urdhër nga Allahu, ai vetëm bëri shenjë me kokë. Ajo, me një besim të palëkundur, tha: "Nëse është nga Allahu, ai nuk do të na humbë." Kur ushqimi dhe uji përfunduan, Haxheria filloi të kërkonte ndihmë duke vrapuar mes dy kodrave, Safas dhe Marwas. Në këtë vrap të saj, Allahu solli ndihmën e tij. Meleku e goditi tokën dhe prej saj shpërtheu burimi i Zemzemit, që rrjedh edhe sot. Ismaili u rrit në atë lugin nën kujdesin e nënës dhe me vizita të her pas hershme nga babai i tij. Kur ai u bë djalosh dhe filloi të ndihmonte të atin, ndodhi sprovimi më i madh. Një natë Ibrahimi pa në ëndër se po flionte të birin. Fillimisht mendoi se mund të ishte vetëm një ëndër pa domethënie, por kur ajo përsëritej për 3 net me radhë, e kuptoi qartë se ishte një urdhër nga Zoti i tij. Shpirt të rënduar dhe zemër të mbushur me dhimbje, ai vendosi ta ndajë me të birin këtë ëndër të frikshme. Kur i tregoi Ismailit se çfarë kishte parë, ai pa u lëkundur as pak ju përgjigj: "O babai im, bëj atë që të është urdhëruar. Do të më gjesh inshallah nga të duruarit." Ky ishte kulmi i dorëzimit të dy njerëzve që e donin njëri tjetrin thellë, por që donin më shumë bindjen ndaj Allahut. Të dy u nisën drejt vendit të flijimit. Shejtani, djalli i mallkuar, u përpoq t'i mashtroi. U shfaq para Ibrahimit, pastaj Haxherës dhe më pas Ismailit, por të tre dëbuan me gur. Pa ja kthyer shpinën urdhnit të Allahut. Këto janë 3 vendet ku edhe sot haxhinjt hedhin gur në Mina, duke kujtuar qëndrueshmërinë e tyre. Kur arritën në vendin e flijimit, Ibrahimi e shtriu të birin dhe i vuri fytyrën për tokë, që të mos shihte fytyrën e tij gjatë thërjes. Ai mpreu thikën dhe e vuri në qafën e të birit, por ajo nuk priste. Thika refuzonte të prekte qafën e Ismailit, sepse Allahu kishte ndaluar që ajo të lëndonte. Dhe pikërisht në atë moment, një zë i madh u dëgjua nga lart: "O Ibrahim, ti e përmbushe ëndrrën." Allahu e kishte parë bindjen e tij të plotë dhe nuk kishte qelluar asnjëherë të merrë jeta e Ismailit. Ishte vetëm një sprovë për të parë nëse zemra e njeriu qëndronte më pranë Zotit apo pranë krijesës së dashur. Allahu dërgoi nga qielli një dash të bardhë dhe i tha Ibrahimit ta therrë atë në vend të birit. Ai bëri këtë me lot në sy, por me lehtësim në shpirt. Nga ajo ditë, njimi i dashit u bë pjesë e adhurimit të muslimanëve. Do vit, në Kurban Bayram, besimtarët në gjithë botën thirrin kurban në kujtim të këtij dorëzimi të madh. Ky veprim nuk është vetëm një traditë, por një simbol i besimit, sakrificës dhe bindjes pa kushte ndaj Allahut. Ismaili mbeti gjallë dhe u bë pejgamber. Nga pasardhësit e tij do të vinte një ditë pejgamberi i fundit, bula të gjithë të dërguarve, Muhamedi alayhis salam, ndërsa Ibrahimi pas gjithë këtyre sprovave fitoi emrin Halilullah, i dashtuni i Allahut. Kjo histori mbetet ndër më madhështorët në të gjitha rrëfimet hyjnore, sepse tregon se si njeri mund të arrijë gradën më të lartë si njeri të besimit kur është i gatshëm të sakrifikojë gjithçka për Zotin e tij. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pra, thuaj, namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime janë për Krijuesin tim, Zotin e gjithësisë.